Vendimin për qëndrim një mujor në burgun e Hungarisë pati të konfirmuar nga gjykata e Budapestit. Por serbi me inicialet SS i cili dyshohet për vrasjen e 33 civilve në Pej gjatë luftës, masa e paraburgimit ju krye të shtunën e 26 nëntorit. Gjykimi i tij planifikohej të bëhej në Kosovë, por nëse kjo do të ndodh, nuk e tha ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu. Për çështje konfidenciale, të cilat janë të ndjeshme, në këtë fazë nuk mund të përgjigjem. Megjithatë, televizioni ju zyrtarisht ka mësuar se për ekstradimin e të dyshuarit për krime lufte, Ministria e Drejtësisë tashmë ka dërguar në Hungari dokumentet e nevojshme. Donë se jo për rastin konkret nga Prokuroria Speciale, konfirmuan se në përgaditjen e dosjeve kontribuojnë edhe këta. Ty garantojnë për gjustice obligimet tona legjore, po sa që është në posituata e krimit. Të dhënat për rastin nga organet hungareze të drejtësisë thanë se do t'i shurtojnë në një seancë të veçantë. Ju njoftojmë se Gjykata Metropolitane Budapestit nuk ka vendosur ende për çështjen e ekstradimit, së shpejti do të caktohet një datë e re e gjykimit. Serbi 48 vjeçar u arrestua në bazë të një urdhër arresti ndërkombëtar të lëshuar ndaj tij në shtator të vitit të kaluar.